Përshëndetje. Mirë pa më ndret, mirë se erdhe. Mirë se jeta. Faleminderit shumë që ke ardhur. Faleminderit për ftesën. Shuqyshi je shnoshmër djalë mas pari. Faleminderit. Urdhra ulo. Se koja eksperiencë tresekshme. Për ty ndoshta jo mbu njëjt normal, po mus mu duk edhe aq, ose ndoshta që i kam pak vetë frikë lartësite, kështu, temperaturat. Duhem val gjitha ka pak. Po si, u bën tash më 3 javë, po më duket që ke përfundu këtë farë aventure, a? Po, këtë aventure ekstreme, jo më bo 3 javë. A tu desht kohë me u stabilizu? Valla me thonë drejtën po. A u stabilizove më përpara nga i ftohti? Ka qenë temperatura ekstreme, edhe lodhje, shumë që dash disa ditë më rikuperu pi asaj aventure. Si është kjo procesi i rikuperimet, qëfar bën? Po, zakonisht, thjesht, kam pushu, i kam marrë disa dit nga puna, s'kam, s'jom hinë dzyre heq, dhe më thonë, vetëm, një mënu më relaxu pak, se... Oke. Edhe para përgatitit kanë qenë rrëth 2 javë, kështu që... 2 javë para përgatitje? 2 javë ka qenë para përgatitje, edhe s'ka qenë e leti, se edhe ashtë mi gjithë gjitha pajisit adekuat të që gjithë shka me shku mirë, mos me pas asni... Mos mundi asë njerë i rëzikun. Oke, të jemi të qartë për publikun, për këtë para përgaditjen të ndë. Si e more mas pari vendimin edhe si e vendose në cilin lokacion në gjvendon me shku? Po, paka shumë punën që e bëj që disa vitë edhe kam dosht gjithmonë, jam inspiru pak edhe pi disa persone e jashtë që i shikoj, edhe ka lindë ideja pëse mos me bo këtu, Kosova ka shumë vendet bukra, kam bo këtë plan me babin bashk, edhe kena vendosë me bo në rajonin e 5, në prafshin e Dugazinit, ka shumë bjeshkë bukra, edhe e kemi bo bashkë. Babi, erdi me ty se zdashti me t'lon vetë, apo s'pati zgjidhje tjetër i grati? Po, s'ka pas zgjidhje tjetër, se praktikisht kam dosh me bo vetë, po ka qenë pak i frigum s'ka dosh me m'lon bashkë ekstrem. Ishte aji që mori pra përsi për këtë punën mësë me t'jam vetë edhe me bo rrugën bashkë. Po, me bo rrugën bashkë, me mdimu që se natërështë kjoj plani që i kam pasë është shumë i vështirë për me e bo. Ok, cili ishte plani saksisht? Plani saksisht ka qenë me ndërtu një shelter për mbjetes edhe me qëndru me bo gjumin në të temperatura, edhe kua ka qenë ekstreme, binte shi, borë. Fix, qështë e kishe dashti, ja? Po, ashtu. Po, këtu pajisjet, sa letë ishin të gjetëshme për ty, si abone me u pajisht me gjitha, me bartje në tyre, me... Shumë e vështirë, duheshin shumë pajisje, duheshin pajisje për mi prej dronjët, pajisje për me ndezë zjarin, edhe rezervë, nëse nuk muna me ndezë me ato pajisje, nuk ka dash me pas një plan rezervë për gjithë gjë që e bëja. Cili është plani moj që ditë shumë rezervë që e kishe mendu, do me thënë deri ku, duke qenë i ambientu, me thënë, me rastet të tila. Qka prisin? Po, zakonisht, kur gjithë është në ato lartësi, edhe mune gjithë gjanë me shku keqë. Edhe paka shumë e kam planifiku që nëse gjanat shkojnë jo që është duhet, me arë në i ditë tjetër me përvu. Me u tërhek mrapa? Me u tërhek mrapa. Për me shku, pra. Okej, pra ju e marët rrugën, kjo është një moment duke i prej drunjë, ta? Duke u gati për ndezjarin edhe për të siguru natën tjetjen. Si e bët me ushqimin, Andret? Ushqimin e kam marë me vete. Kam marë ushqim edhe të gashëm edhe ushqim pa gashëm. Arsua pse është nëse nuk shkën të gjithë shka që shduhet, me koni përgaditëm që me pas ushqim dy loje. Edhe kemi marë, dhe më thonë, së gjokë tradicional të PS, edhe kemi marë mish pulle, patate, edhe orez kam pas me me. A është së gjokë ma i mirë në peja në Gjakov? Valla nuk e di. Se me i pytë Gjakovar tojnë Gjakov, me i pytë pejo në tojnë pej. Qashtu është? Të dyjat, të dyjat. Oke, më trego pak për, e bët një nisje në orë të hershme të mëngjesit, apo? Po, nisja. Faktikisht, kemi shku 2-3 herë, para se me qenë sukseshëm, 2-3 herë kemi dështu. Jemi tërhek mbrapa, dhe sa e kemi qëllu sakë. Qka bërë që të tërhiqeshit? Po, herë në parë kemi shku, tereni ka qenë shumë i vështirë, për me shku me makinë edhe ka shpërthy goma, edhe ashtë në rritësia ditë, pasi që edhe ku ashtë shumë e limitume atje, se bëhet bjenë tëri shumë shpejtë. Proj pas këtë pas, disa pengesa gjatë ullëtimit. Po. A i mërë shqetë se zakonisht kur ndodhë diçka njerëzit mundë dhe me thonë katalë, se mos është një sinjal që mos me shku heqë. Jo, po, ka ndodhë shumë gjona që adin me anullu krejt, po jo, kam qenë këmë gullë që me përfundu, me përfundu diçka tre.
Okay. Edhe si ishte babi në këtë udhëtim me ty? Sa ndihmues ishte, apo me rast se ndoshta ja vështirësuat njëri tjetrit? Jo, babi ka qenë shumë ndihmëse e madhe. Besoj që mos të kishte ofruar me ardhmë më ndihmu, do ishte shumë vështirë. Pra nuk ka buqet që ka ardhur. Jo, se vetë kishe shumë me. Jo, vetë kishe shumë. Okej, okay, cilat ishin disa prej sfidave? Kam dëgjuar që nuk ka qenë edhe ju e frikshme ky udhtim. Keni pa edhe putra të disa kofshëve të egra atje? Po, po, kemi pa gjurm tujkut, gjurm dhelës. Më ka ra edhe mu vetë me pa le për tegër, po s'ka mujt me filmu se ka qenë shumë shpejt sekuenca okay. Dhe po kom pa lloj kafshë, ka pas. Po ju, kjo, a nuk ju shqetësonte që ju do e kaloni natën aty edhe jemi të rrethuar prej këtyre shputave të kofshëve të egra që në çdo moment mundën me kalu për aty. Isha shumë i përgatitur, edhe atë nuk ndihesha i shqetësuar gjatë ditës, po kur ka rënë te erë për ballë ujku to. Nuk ka përgatitje aty. Po kuptoj, po kur ka rënë te erë pak ju ndi pak i frikun, po tani kom mbuj çat ndjenja dhe jam një shumë rahat. Okay. Në jondër, a kishte, a gjumi, s'kishte gjumi heq? S'kishte gjumi heq, shumë pak kam fjetë, në ashtë 2 orë. Sa ju ndihmoj kjo eksperiencë me qujtë kështu, si babe birë, ndoshta me diskutu edhe ndë një prej temave që se kishit folë ma herët, a? Se në eksperiencë atila, din që t'jenë shumë më të ofert po, raporti po. Prindit me fëmijën. Besoj, kom kalu shumë mirë, do më thonë, do vazhdoja petë, edhe jo si gjyroj njerëzve që me dalë pak pi zonës të komfortit, që jena mësu zakonisht, me nëjnë të shpejt, në zetë, mirë, ka njerë edhe me sfidu vetën, është shumë mirë, është ja vlen. Këtë ofertën i bërë veç babet, apo në një antari tjetër të familjes? I kam bo dhe vlaut dhe shokve, po s'kam panu, se ju ka dolë pak ekstrem. Po e marrë në guzimin me bua. Se ka marrë guzimin, jo. Në minus 20 gradë ka qenë temperatura, po. Nëse zjarri fikej, duhej rindezur gjithmonë, a? Po, po. Pat në një moment ku ndodhi diçka e papritur. Ka qenë një moment të jo kështu diçka ekstrem, po ka qenë një moment ku fillon të mëra shi, edhe ishte shumë problem me emoj në ndezë, se fillon të fikej, adin kështu, e është dashën ato momente me i qëndru ofër. Këtu qa po bënit? Këtu po i ndërtonim bazën që me konë stabil, që mos më murdzu ose mos më ra gjatë natës. Edhe këtu, dhe më thonë, ka qenë pjesa e shtratit. Shtrati ka qenë të ndërtu këto. Për sa ku e punut gjithë këtë? Kemi fillu rrëth orës 11 dhe kemi përfundu dhe në ora 4 mas dite. Dhe në 4 mas dite, mirë, ko gjatë shpejt, ko gjatë shpejt. Shpejt, po. Ndë një moment pëndeset e babi, a vrejte, po pishman, ose edhe ti? Jo, jo, une, praktikisht, une me babin kena shumë dëshirë të shuim natyra, është entuziast i flakt për natyra. Okej, cila do tjetë, a do t'ketë, besoj që po, se marë parasysh me atë që ka po dëgjojmë, edhe gjithë këtë eksperiencë që keni pasur, ja, dal nga dal, po formuhet edhe shtëpia juaj për një natë në minus 20 gradë që vetëm ju mund t'a keni. Këto kanë qenë edhe, ne nënën toni thujmë, postaci, janë të lëkurës të kashve, që preferohen shumë nëse donë me qëndru natyrë. Zakonisht njerëzit i mojnë të dhe në stani i vendosin, pra është që të mojnë shumë gratë gjatë natës. I keni marë gjitha masat, pra jo? Po, gjitha masat, po. A keni mendu për që uaj kështu që mendurin e radhës, destinacionin e radhës? Të sfidosh pak edhe ndoshta temperatura akoma më të ullëta? Të më drejten... Kure kam pas suksesin e kësoj, më ka inspiru edhe shumë a shumë, tash pjem të përgatit du me shku jashtë vendit. Hajde, ku ashtu? A ke vendos diko? Po, në Islandë. Në Islandë? Po. Me babin apo vetëm? Me babin, me babin. Me babin, pra babi do tjetë bashkutari ytë që zëtë lë vetëm, as njëherë. Ja, ja, për klasë nëmër një. Kështu zërë se pas ke me qenë do një vojzë, nuk e di a je martuar apo... Beqar, për më vendin. Beqar, babi leje pak vetë e ndritin se kështu. Do doje që ta kesh një vojzë me gjetë dhe ty një qikë që ndoshtat ka prafërsesht pasionet njëta. Po, po, nuk e di, shuaj me kohën.
Alo, Irini, ja, i fokusum në punë. I fokusum në punë. Të gjitha këtu ultime, besoj edhe ato në Island, do të na dokumentosh me video, ashtu si që ke bu me këto. Kjo ka arrit goxha shumë, me klikime. Po, ka shku shumë mirë. 130.000 klikimi ka bo brenda 2 jave ose 3. A po fiton të pak të ndonjë gjë nga këtu eksperienca që po i ndonë? Po, e normal. Ka fitimi në vetë, ka fitimi, ka sponsora, ka... Okej, mirë shumë. Promocione më ndryshme. Okej, më vjen mirë. Endrit, faleminderit shumë që erdhe. Faleminderit shumë për ftesën. Të uroj rrugëtim të mbarë në Islandë dhe ty edhe babit kurdo që do ta merrni atë rrugë dhe besoj do t'takohemi sërish prapë se jo për të na treguar edhe eksperiencat atje. Po të përcjell ashtu siç trita. Faleminderit shumë.